barazi gjinore. Rikthehemi në Living Day dhe vijojmë të bisedojmë edhe gjatë kësaj hapësire publicitare me shumë argumenta për projekt ligjin e ri që duket sikur hyri paksa fshehurazi dhe pa u konsultuar, në zyrat e parlamentit. Si të gjithë ligjet shqiptare, ti je e sigurt, ata do të bëjnë si të duan vetë, e din makinën e funksionimit të kësaj pune, dhe do të realizojnë të gjitha planet që ata kanë. Do provojnë, nëse do të dështojnë, do të provojnë prapë. Ashtu si që provuan prindi 1, prindi 2, etero, ju fillojnë prapë, nuk heqin dorë. Pra, ajo që bëjmë ne këtu, është vetëm thjesht për të thënë publikut shqiptar, që ka probleme që po duan me na i fut në Shqipëri, kur ne nuk kemi arsye. Ne në Shqipëri i kemi gratë tona të emancipuara maksimalisht. Problemi që ne kemi në Shqipëri nuk është emancipimi grave, problemi që ne kemi është shfrytëzimi i grave, keq dhunimi i grave, që nuk është çështje barazie gjinore, është çështje kriminale. Kemi ligj penal që duhet i kapi ata që i abuzojnë gratë, i shfrytëzojnë gratë, nuk është barazi gjinore. Por në kuadër të këtij ligji edhe të përmendur ti patjetër që nuk ka lidhje me barazi gjinore, ka lidhje me mbrojtjen e grave dhe mbrojtjen e atyre që janë, po, mbrojtjen e atyre që janë të në disavantazh. Nëse ti je drejtori i kompanisë dhe ke marrë një sekretare se është e bukur, e kupton, dhe ushtron presion mbi të dhe e detyron që ajo të ketë marrëdhënie me ty, kjo nuk ka ligj barazie gjinore. Kjo është keqpërdorim i autoritetit, i pushtetit, ka ligje sa dush që i kapin këto. Kështu që, për mua, ligji i barazisë gjinore nuk na rregullon asgjë ne shqiptarëve. Përkundrazi, sidomos me këto shtesa që po sugjerohen. Traditat fetare ai dëmton? Urdhra? Traditat fetare ai dëmton? Këtë dëmton traditat? Ky projekt ligj. Po, sigurisht sepse nëse thua që gjinia në kuptimin gjithëpërfshirës nënkupton pranimin e ideologjive të huaja në kuptimin që nuk janë tradicionale, kjo do thotë që shkon kundër ideologjisë tradicionale që reflektohen nga fetë e zakonshme tradicionale shqiptare. Patjetër që e dëmton, sidomos kur ti e detyron fëmin tim në shkollë, apo fëmin tim në kopësht, që të mos ta përmendi më fjalën babi, po ti thot prindi 1 dhe prindi 2, si që kemi diskutuar më përpara të situatë, apo kur të ketë në gjini tjetër, që ti thot nuk do të flasim më fare për burrë dhe grua, po do flasim për spektrin e grave, apo për spektrin e burrave. Pra, ka një kontradikt logjike në terminologjinë e propozuar. Nuk mund të thush gjinia burra dhe gra në gjithë diversitetin e tyre. Kjo është pa kuptim. Është pa kuptim. Sepse vetë burri dhe gruaja janë diverse, janë të dallueshme. Po të më thushni mua që brenda gjinisë mashkullore ka diversitet, kjo është pa kuptim. Është pa kuptim. Jo, diversiteti. Po, diversiteti brenda gjinisë mashkullore, diversiteti brenda gjinisë mashkullore dhe flasim për gjinin gjithëpërfshirëse, që sipas jush, pastor, e dëmton. Po sigurisht. Suela më duket se nuk ndajmë të njëjtin mendim, apo jo? S'është thonë të ndajmë të njëjtin, shiko, ne mund të ndajmë të njëjtat vlera dhe parime, por edhe mendimin e traditat fetare, gjinia gjithëpërfshirëse. Shiko, janë dy, atëherë, traditat e LGBT-ja është i fem vete, me qëra fjalla. Patjetër që pastori është njohur shumë më i mirë se sa unë. Që konsiderohet, po? Sa shumë gjëra mësuam Dhe ti mund të hysh aty, po në qoftë se del, dhe në qoftë se del, e ketë vështirë. Ndoshta, megjithatë, nëse e kalojmë pastaj në konotacionin e fesë, patjetër që feja është diçka që është shumë e vjetër me njerëzimin dhe ka qenë dhe ka pas rol regulator dhe atë rol duhet ketë akoma, megjithëse është beur roli i fesë në shoqërinë tonë, po jo vetëm, në gjitha shoqëritë e zhvilluara. Tani sepse është temë shumë delikate ta përzime fen dhe patjetër që qëndrojmë te ligji. Janë dy gjëra që parim duhet të bashkëjetojnë, por që s'kan ritme njëra tjetrës. Tani, unë po prapë dua të qëndroj ligjit te fakti që ne kemi plus minus 50% popullsisë femra. Që do thot, nga ana biologjike në lindim femra ose meshkuj, ose në një përqindje shumë të vogël, më pak sa 1%, është kam përshtypjen 0.03%, është një lloj interseksi, po, është çrregullim mjekësor, që kurohet. Dhe janë mund të kurohet me një ndërhyrje, po pra. Por mund të jetë për shembull një lloj pakënaqësie që ti mund ta lësh atë fëmijë deri në moshën 18 vjeç, pastaj për të zgjedhur se cilën ka prirje hormonale. Sepse ka ndodhur që kanë ndërhyrë prindi duke zgjedhur një mashkullore, edhe pastaj ka dalë që ka më shumë hormone femërore në trup, dhe këto janë studime, pra nuk po i shpikun këto. Po këto janë përjashtime të kanë qenë përgjithmonë. Tani, diku projekt ligji e prek dhe thotë gjinia e lidhur me seksin e lindur. Pra sepse në parim gjinia është term social.
Pra që ne kemi krijuar dhe prandaj mund të ketë dhe hapësira abuzive që mund të ka shtatë e gjini. Megjithatë, në përgjithësi ne flasim për meshkuj, ose më saktë për burra dhe gra. Në përgjithësi apo do flasim përfundimisht? Dhe pastaj ndoshta kjo fjala gjithëpërfshirë dhe kam përshtypjen do të them diçka. Kam përshtypjen me këto fjalën gjithëpërfshirëse, nëse ne do etiketonim të gjithë ata që ndjen 70 grupe ndryshe, do ndjejnë ata vetë diskriminuar vetëm me një fjalë. Se i bie që kanë zgjedhur pastaj të kenë vetëm një fjalë. Po kush janë ata? Ato janë imagjinata. Nuk ka njerëz që janë. Nuk po dua të hyj detaje për këtë gjë. Imagjinatës do bëjmë një ligj. Nuk jeni dakord. Megjithatë, një ligj i tillë, i cili në këndvështrimin tim të paktën vendosë një pozicion pak më të sigurt gratë dhe vajzat në raport me shoqërinë, në raport me zhvillimin dhe mbrojtjen e familjes së tyre, të paktën ka disa pika të vendosura qartë mbi i për të favorizuar ndërqenën e tyre. Pse? Vetëm statistikisht në favorizim duan barazi. Gratë. Po jo pra për t'i avantazhuar në lidhje me mangësit, sepse mungesa barazi gjinore do të thotë që ne s'kemi shanset barabarta. Kjo tavolina është këtu, ti je këtu, unë jam tavolina mbrapa, dhe vjen që ti arrin përpara meje. Jo, është me pas shanset barabarta, ta theksoj, barazi gjinore do të thotë kemi shanset barabarta. Është diçka për të cilën e duam të gjithë të bëjmë dakord. Jo, po shiko, sepse është e rëndësishme të themi dhe 50% e popullsisë nuk kemi pak. Po patjetër. Nuk kishim asnjë kundërshtim për këtë gjë. Le ta zbërthejmë edhe në këtë pikë. Që është ky lloj favori dhe pastaj meqense ne trajtuam këtë problematikë Suela, jemi dhe drejt fundit dhe dua të di për ata që nuk bien dakord. Jam shumë dakord. Si do ta zgjidhin? Po jo për prandaj, kam mbyll një ligj i cili ngacmon të brendshmën tonë, ngacmon vlerat besimet tona, të secilit nga ne, dikujt më shumë, dikujt më pak. Dhe përsa kohë ligji bëhet, në parim duhet bëhet për të qeverisur, për të administruar dhe për të rregulluar bashkëtesën tonë, patjetër çdo kush që ka nevojë për një informacion shpjeguese sa më të qartë duhet të bëhet. Patjetër. Pra ky lloj trajnimi që kërkuat duhet të bëhet. Shumë mirë, ne po e bëjmë. Atëherë, si do ta zgjidhni ju që nuk jeni dakord? Si do të veproni? Shiko, ne nuk kemi kundra gjithë projekt ligji. E kuptova pra për atë pjesë dhe shumë pika të tjera biem dakord desa mirë dhe ata të njëjtën gjë apo jo. Nuk bie dakord me zotrin që tha këta do të arrin atë që kanë ndërmend të arrin. Nuk kanë për të arritur. Edhe them me bindje që nuk kanë për të arritur. Ka ndryshuar politika në botë. Si do të bëni konkretisht, Linda? Ja e mësove që po diskutohet kjo gjë dhe nuk je dakord. Është firmosur në momentin që presidenti Trump ka ardhur në pushtet, ka thënë ka 2 gjini, dhe 2 gjini do të njihen në Amerikë. Tani Shqipëria është ajo pjesa fundore që vazhdon me këtë valën e agjendës që ishte më përpara. Do të mbledhni firma, do të bëni peticionet? Do ta them tani. Tani është momenti, të lutem. Kemi hartuar një pyetësor, do ta shpërndajmë tek shqiptarët, për të kuptuar, për të bërë jo referendum, si quhet kjo me pyetësorin, për të kuptuar çfarë duan shqiptarët. Sepse një sondazh. Sepse ligjet nuk bëhen për macet dhe qent, ligjet bëhen për shqiptarët. Nëse shqiptarët e duan këtë gjë, mirëpresim. Ky është hapi i parë, pra. Hapi i parë. Hapi i dytë do të shkojnë në Parlamenti? Për të diskutuar me ligjvënësit aty se çfarë duan shqiptarët dhe çfarë nuk duan shqiptarët mbas këtij pyetësori, dhe hapi i tretë nëse do të ketë këmbgulje dhe forci, do dalim protesta. Shoqëria civile që nuk bie dakord me këtë projekt ligj, si duhet të veprojë? Atëherë, e para duhet të mbledhin ato firma dhe të krijojnë 20.000 firma votuesish dhe të drejtojnë me një peticion parlamentit, sepse në parlament ose me një deputet me dorë në xhep. Ka një procedurë me cilën trotet. Duhet të mbledhen firma. Është pike ligjore që të shkosh me peticion. Me më pak se firma, kaq firma sa thash Linda, nuk mund të shkosh. Ose një deputet këtyre parimeve të cilat ti kundërshton dhe do t'i prezantoj apo do t'i diskutoj apo do t'shtjellime se kujt target grupi i përkasin apo të interpretohet ligji, atëherë e ke të zgjidhur, nuk ke pse zgjedh as peticionin as gjë. Po duhet të prek diçka tek projekt ligji, të lutem. Jepi përtej çdo limiti të kohës. Fjalja e fundit, të lutem. Por vetëm me këtë pjesë. Unë them që ka një strukturë të mirë organizuar në lidhje me barazinë gjinore, legjislacionin. Për këtë le ta themi, domethënë ky projekt ligj, për këtë le ta themi se është po do të kemi takime të tjera. Në fillim, Zoti krijoi Adamin, burr dhe grua. Burr dhe grua i krijoi Perëndia. Dhe një fjali, nuk është kusht në Bashkimin Evropian kjo që na prezantohet. Nuk është kusht, pra nuk është e detyrueshme. E mbyllim me këtë informacion. Faleminderit shumë që u ndalët sot në Living Day, me sa duket do të ritakohemi sërish. Publicitet.